Dumangur ne jam bë. Qudil për jasht, po ta ma shpejt. Qudil për jasht. Për jasht, ma shpejt. Ajde. Që Lexi, bënja qa qao. Lexi. Are quna kejt hashtag Lexi. Ja shpirtin, ja zemër. Uaaaja, kajta nono dhët me mëngjes mo që me përnu. A e din ku je lo qga ime. Qa mu të se kalovoj zemër. Që... Am ki bor najse mbuk? O, ta o zami shala ki mush. I ki mush frigidere me buk. Me ushqim. Me uj. Me plëm. O, la këma të lum jem. O, shpirti jem. O, të vesh ta njere. O, s'kam shumë kusko. O, shpirti jem. Une, vesh të vesh që i pumat. Opa, hehe. Du me hangur një jam bu. Qudit për jasht, po ta ma shpejt. Qudit për jasht. Përjasht, ma shpejt. Ajde. Ma ki po shishën gati. Ta shpirti, që dit përjasht nuk du me të po ma këtu une iq. Nuk du me të po une iq. Une du veç me pi shisha sët. Ty shko për në. Njerës, qa bo të si kalut, mirë se ardhë me videon e tretë në pjesën e tretë të lojës internet kafe. Ka shumë sene, lokali po bot mega lux, po problemet veç po vinë. Më ka arë sot një lem që do ju të rëgoj. U majës pari të ju të rëgoj Lexin. Lexi! Ajde Lexi? Këtë boj! Okej, të ju të rëgoj ma qokun tim të dashër Lexin. Që Lexi, bënja qa qao, Lexi, are quna kejt hashtag Lexi, ja shpirtin, ja zemën, ollo kom, one jam one, o luqk vukull, njerës nuk përre rat, o luqk, si bebe e kam bo, o s'përre rat, o luqk vukull, o du du e shob, o nuk e du ma grujen, pasha shpirtin e nanës e du grujen. Vështi ku me dasht, u loqk. Njerë që kjo është Lexi. Oshtë ma qëk. Ma. Ma që ngoq be. Që ku nguqësh. U shpirt. A që po t'la. Hec. A ti të gjami mos të mhip. Të gjami mos të hip që u flesh atë. Njerë zë pat. Mosën teme. Mosën e kemi. E kemi. Marë, nuk e kemi gjithë. Uaj, këru maj! Uaj, ditë zesa kanë marë për ti pasha shpirtin e nanë, se jëmë vëmë për punë. Se kima qoku... Lexi! Lexi? Ka dalë, sash? Ka dalë, se nuk përrera autoburs, përrera ato... O, koko, s'kom buk! O, koko, s'kom buk! Njerës, kom emocione! Kom shumë emocioni me shku në lokal, me këshyrë qa ka ndullë, qa s'ka ndullë, se më ka narë shumë lojme të këqia njerës, me ju të regu drejtë. Ka narë shumë lojme të këqia që... Një hamburger shpejtë. Një tost, edhe një kakull. Ajtë. Më ka narë shumë lojme të këqia që ditë zeza janë të arë për sigi njerës. Ditë zeza janë të arë për sigi, serizisht. Ta qëllëm lokalin, ta shtibin në përpërim. Në përpunim. Qisim pak. Okej, kemi edhe pak. Ta dhezim komiterin kresor. Për arsye njërë që... Keq, të më thonë, keq. Keq është se kom një doloj me shumë të këqia që... Dojnë me ma bli lokalin. Ose dojnë me më qitë prej puna. Shumë është të vërtet njërë, shumë është të vërtet. Jom të tutë se nuk i di qa botë, apo kupten. Une nuk jom be njeri keq. Më kjo njeri keq. I kemi për momentin 1122 euro. Apo dolar që shdo në thunë jo. Are një mesaj që. Ma kanë haku komiterin. Rrymën. Kër dhjenë në rrymën 500 euro njërë që kini me po jo. Ta paguj internetin. Edhe të shofim.
Një televizor është mirë me blen. Jo, dini një që ma kam vjell, ta thire, ma kam vjell. Ti bojmë 2000 euro, ta ndreqim një lokal. Dë më dhonë, ta ndreqim një asim. Ha, ajde mushteria e parë, sa është ora? Ora 11, oki, mushteria e parë ora 11 është minjars. 2.9, sa dë më dhonë është pak ma shtrejt. Qënë të po? Atere, dë shofim njerës të shofim me blejt diçka, të blejmë një tavolin, që po thunë jo. Së po di a me investue në kompjuter, pri kompjuter njerës sërëzisht po ka pare. Shpak se kitoj kam ishtyje. Shmës ta një vla që ka ti veç rreq ati. Zamzër, po imi zamzër. Ose me blej një maqin tjetër. Edhe kësa mujtë me aqit parët njështë, ose mi mbledh parët me blej ma që strejtë, 1400 euro, edhe mi mshu fëkarallë këtë qkelem njështë, që kjo është mënyra me vetëme. I shofim që sa kanan tavolinit, që njështë shumë strejtë tavolinit. Shifë një tavolina me strejtë 880 euro. Ok, mas mirë të njështë është, me prit pak, me ble edhe një kazino. Edhe tani me këshyr. Qëki ka me nathio, ma kazino s'po ka shumë pare. A bëde, a ma këtu po mle edhe në paret. VR headset, oh my god. Okej, VR controller. TV. O, dritët si kom call heq. Gjua pas ka e ma sped, holy shit. Lampa, pedi, keyboarda, joystika. Karik, si tash, zënët të përdush me blej karik, dush me blej kejt për komitara, po këpëtën, që kështë problem, a këtu vesh e blejmë shket, edhe bojmë pare. Oke njerës, pëmbledhem 1400 euro. Shim lokalin pak. Se përbojmë viran këta. Njerës, ju ka pëllqyn shumë pjesa dytë, kështu që vazhdojnë e rini aktiv, se... Që 240 pare që kjo, që kina ka që, që kjo komiteri, me që kjo tasjer, me që kjo monitor. Nuk është kjo që njërës. Arë të shumë që kjo se më ka thonë, diçka më thotë kjo. A hëpë. Reklama, kemi reklama. Ta shka vind njërës që tënë edhe më thonë. O është mirë, opa pështuva për pak. Please warm the inside, I want to be warm the next I come. Dë më thonë, i vje ftoft. E, një klimë është mirë me ble njërës. Një klimë është mirë me ble. Edhe zëmë dritët. Pse beke nuk vazhdeka? Pse? Se qka shpak? Oke. O, 1400, i bonë parët. Shumë ftoft, what the fuck, tja qa është ka ndollë burë, po veshë të rashë o vla, të përbjën internet kove për thu ftoft. Ska o vla qka. Për blejmi që ketë njerës. Vesh tja bojmë ja sep qëti. Okej. E blejtim që ata 1400 euro njerës. Okej, të bojmë që ketë. Storë se një mirë, energy, oke. Tani e rrisim sleep lacing, hunger, edhe këto dhe më dhe nuk janë shumë që nevojitën. Ue pas kam bo, këtë virana vla. Ma binë kazinon tjetër, edhe ta qesu me kazinon tjetër që të dykon. Tjetër, opa, ajde me të mira se ardhë njerës. Oke. Ta këthejmë i kënena. Mega lux. Jumë kurios mi këshirë sa shësa pare për mjep kjo.
Jem kurioz me kshu sa para, apo shtynki apo 160. Super as jesh 160 çiki kompjuteri. Shumë parë më ka pështu. Faleminderit, çajo. Të shofim na e reklam false. Të mujmë me jet. 120. Apo të dyjët ke 120. Jo, abe kësi ka vajt, qate. Këpë blemi që këta. Reklama falc. Që në mujtë njerëz me orë ma shumë. Uuu, që që? Oh my god njerës, reklama falc. Ah, zere gjith njerës që i blej këto, ne? E që të reklama falc. Okej, do i blejmi njerës edhe një. Edhe jëm... Qa ki agji pëllit? Këtë në regull ashtë, agji pëllit. Ta shikon 5. Pa i ta blejmi du më dhënë që shkesh edhe një reklama falc. A zere kur ta kryu e kem jep në reklamë, nuk e di. Ok, qertë. A fun place. Huhuu, let's go, reklama falc bro të blej, holy shit. Njerës, bëni like, subscribe, kur s'ka buhe, bëni. Se të buhet mega luxe njerës, kjo është vesh pjesa e 3 njerës, vesh pjesa e 3, gjdo dy dy del një epizod e re, që që sënë të doj bojmë 2 epizod ase, gjëm di shkanë qefë vla. Jom qefa, shë shpirtin e në qaj të këshira, vlaçka! Ma be amonit kam! O, 120 euro pa shë shpirtin e në në zëmë dhonë 12 këse, mushteri, une, 12-13 mushteri, une e qes, ja qes parët. Oke njerës, duhet me mbledh parët me blej një kompjuter, oke? Oooo, du të më angur buk. Vesh të aprisim qëta. Ta kryet ja marim parët edhe. Qëkujmë i të hajmi shpejt një hamburger se më kalqu buka. Ma shpejt! Lu e gjishtet! Të me i ka? Oke, oke. I këpë e ti! Një tost! Ke qa bëjnës bën frita. Qaj? Ani do është ti me ju këtë për ti qëtët. Are ta të shofëm mësë po bëna i sen qëke. Mësë po kryna i gjo. Shumë shpejta njerës po mëzhet gjumi, serëzisht. Êsh pak njerës të asicin qëta se. Okej. A little colder inside than normal. Pse mërë, po mirë, po bëllë nëzat, nëjse. Bëllë nëzat me vlasht. O lola të fshi! Bëllë vla, këtë bërë lakin i të... Uuu, dhe tërë. 14 i pas ta. Sleep place-in do të me arrit njërës. Sa është ura? Masurës një dhe më dhonë asë një mushteri. Qa që kjo është këna mushteria i fundi një qa vjen qa zvjen? 2.8 e kom yllën. Nuk është kesh njërës. 2 yllë e ka 5 që është... Më ka pru shumë mushteri. Opa, një shënë zëtara. Ajde! Ma shpejti se më shilja lokalin! Ajde, ma shpejt. Ue, cowboy bre! Hare vla qko ma shpejt se më shilja lokalin. Ok, kirik. A ora një unë e këtu të rijunë, dhe nësa ba së rije vla qko. O, dhe në altë tremë, qështë kam? Kujo vla je maj mirë.
Ma shpesem kalshue, gjumi. Let's go. Ai ta shofim që she kemi gruja no. O gruja no. O gruja shpirt do me ta ardh burin shpi me ta kol kejt krevet. Asi nejen krevete, nejen. O gru natën e mirë, kese kije. Je që, lop, dhe do më mput. U ta shtasht njës do të më koni freskt. Uuuu, kujo shpirt. Ola, këm e gjithë energi jom qua. A, valoj, polip shumë. Ma vun, kismet, ma vun, ta, ta ndreqim këta. Banesën, se polip, polip shumë. Okej. Ta që kemi rritë që ta së dhe place-in ta bojmë i max, edhe e shofim. 120, bro, what the fuck? Ta marim një, një hot dog, okej? Një hot dog, një hot dog t'lu ta? Me speci ka are ma. Që po thot kja? Qysh... White man in the tank top. Okej. Ta qilim lokali njerës. Ajde, ajde, mashallah, fluturo me kra. Me sa bajimi që sot? Me bismillahirrahmanirrahim. Inshallah na ec biznici sot njerës. Sot do t'me na ec biznici pasha shpirtin e nanë ose. Nuk ka, nuk ka, nejse në është puna mija. Nuk ka gjesu. E, mas ma u liullin ote, ote pal. O, që ke... O, për mu shemi re! Për mu shemi re! Cilo është qaj... Njani me majic... Mas më vjen që kënejna. Që ke mësë është njërës? O, së to! O! O, pëj fort kana! Pëj fort kana! O, së më përreje! O, shit! Nuk ka nake, nuk ka nake. O, shit. Pa, loqku, lu, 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 lu. Ma, zemër. Kështu re. Fak, e upëm një mushteri njërë shtu rej me qatë. Duhet me blej një bejzbol se... Njës, shpejt e shpejt shkujmë ta blejmë një bejzbol. Qa po t'i kalut? Ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt, lokal! Po më vjell nëjko është nëjsen. Uuu, fam, melen. Oke. Hajde, hajde njërës mushteria. I parë për sot u bora 12. Katastrofa, vla. O, jobe këta. A vla, këto veç përbojnë firano burr! Qa janë të... A! A! A, pëka të trishtu, berët, familën! Oke.
Suni kisha më shua njerëz me kësi. O vla, shumë përbajnë bërla këta. Do të me blej një parfum a njerëz. Ja Allah, shka ma fore nuk e ha. Vesh njerëz, shpejt e shpejt shkoj ta blej një asi për arum. Se na vy njerëz për në lokal. Vesh ata me majic të nalt, bërë, sun nuk po muj me gjithë. Për momentin, dhe më thonë. Kështë be era bashtarë do burë. E kan kill, kete kan kill. Bravo, qajo! Let's go, let's go! Hajde mushteri, hajde! Ta blej njerës një asit që ka ma fshin lokalin e vla sa u lolane. 1400, veç pak njerës të shofim ta blej një asit që ka fshin lokalin. A kemi këto në ikona për jo? Që kjo s'ka më do këtë. Very dirty, po qarë dirty allo? A miki dikusha? Aja. Parët. Qa ashtu? No, që, adhe në Allah dhe bakshesh, ta alë zemën, ola qka, qëtu veç ti veç qip bakshesh na keta i bujme. E freshener. Fire director, e freshener. Arum. Për blejmë qëta njerës, na bëjnë kjo. Qaj, ola qka, qa shqet vet kjo, o burë, e ka orë teknologjia pasha shpirtin e në unës. Njerës, na vyn, këto dut, gjithë shqyqë vështë ta blejme edhe njase. Ha, are mushteri e dy. Bravo, veç fut në këto jo. Ku me gjetë, mare qatane. Qëtë du t'jesë? 600 doll... Jo, be vlaçko, po t'aj normala qa? Jo, be vlaçko, une t'skon pun t'jetër. Pshin, vlaçko, une. Kur ta bojmë njerës lokalin pak ma t'ma, qa t'here? Okej, adi qështu une ta... Orë familën. Ra rrimë në Kosovë. Sa këtu nejë që kjo vla pak ma shumë o burë. Ku jam be këta kam? Oke. Do njerës me shku shpejt e shpejt me hongu një hamburger. Qa ta përmushe njerës me rejt gjith. What the fuck? Qal shumë i qëti. O, ma shpejt! Se i ki mushteria! Yes! Edhe pak më shere njerës, nesër me sa ba blejmi reklama njerës, falc. Nja dy reklama ati blej falc, 200 euro. Edhe bëhat mirë. Të shkojmë njerës për blejmi edhe një njerës. Edhe një qësi. Virusi është mirë, premium e kemi, employees.
Falemderit. Pare që ashtu nga bo njerës veç aja ashtu nga bo. Qikja do e blemi kismet masanej. Jo po japin kësi a fun plate, bravo, ta o zemën. 2.8 njerës nuk është keq. E, ta blejmi qëta ta një masani, do më nëmë t'i bojmi pare ta blejmi një dhëmë 3, okej? Ishtë pak ta pranëm qëta. Si janë të nejtë në kombiter heqë njerës, hiqë se di që është problemi. O, lola t'u fshi! Valaj u lolla të fshi. Hajde se në artë jetër biznesi. Kazinë dhe bëjmë të. Mira qëta. Hajde, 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 futoni! Futoni se do e ble... A ti kombiter për futesh. A Donald Trump t'ka me i dishka pa kujna i puna qa. Bravo. Ka 120 era njerës. Mira qëta. Shumë për bojnë virambe vlak ta. E se njerë dhoma nuk nga dhët njerës me këshyrë hold e hold njerë nuk nga dhët dhoma, për kuptane. Se nuk kemi bëshamë budget që jemi të morë non stop. A, ti... Ska vle qka. Qëki mësar shtë burë. Pa vëllaj, qëki, qëki, qëki! Pa shta shpirtin e nanës! Fucking hell! Oof, shit, family, not calling it. Fucking hell! Ah, Ben, not choy at Anyers. Fucking hell! Aaaaaaah! Na ka prish ket. A e pove njerë qa bon shpiu një ta olantit. Qa këta ta bojmi qëto njerës. Ta bojmi njerë qëto. Uha. Okay. Nice. Harry Mara. Okej. Cila është, a nuk ka që këtë të këtë begara? A që këtë ka. Okej njerës, ma mërë njerë që do të më mëshej lokalin, a? Sa pare i kemi bëndë, vështë të shumë sa... Spas një pare eqë. Okej njerës, ma mërmejt që do të më mshirë më lokalin, përsonte e kemi kry. Përsonte e kemi kry. Shofim që ka bo gruja. Buk s'ka boja kërgja, sa e s'ti buk me bo.
S'pëdin aja me bubuk. Njerës, që kjo o konë pjesa shumë megalok sa. Veç shumë sejne, jeni të po njerës që janë të ndollë shumë sejne, ha? Shofi ma gruja gjalla jo. 48. Oj gru qështë kam! Si e heq mirë te. Ok njerës, që kësht pjesë e tret. Nëse ju ka pëlqy kjo pjesë, mos harroni me bo like, me bo koment, edhe shofim deri në pjesën e re se qa pëndollë. Shifim mas 2 ditëve me epizodën e internet kafës. Deri atëherë, natën e mirë, kaloni bukur.